Më shpejt se më I shpejti me 4G+. Vodafone, power to you. Mirëmbrëma, përshëndetje, mirë se erdhët të dashur miq, të dashur telespektator. Bëjmë kodë dhe ne sigur kemi në afrimitet të dashur, kodë farë, pa lidhje. Po të gjithë që dashur. Po, prandaj. Base aji të uren, base rjedhimisht dhe ti do të ureje. Po, rjedhimisht. Do të dje. Ndoshta mos ku shëndim base, do të thosh një ti. Përshëndetje. Për çfarë kush ai? Kush ai ne atje? Orën 8:30. Base. Base. Ça ça bëre? Ç'u sheti? Forma e pohimit. Si je? Mirë. Shiko, sot është dita e të moshuarve. Pa. Duar. Oh. Ça filluan dhimbjet sa të moshuar, jo timor, jo. Po jo ti më do pse rëndika sa nirë, se ke parasysh ndiem diku 76. 76. Po. Si është si 69-6 gishta kot vërdall. Vërdall. Okej, por është dhe muaj sensibilizimit për luftën kundër kancerit të gjirit. Si që muaj nëntor. Muaj nëntor, në përgjithësi vetëm që tani jemi tetor. A vemi tetor në tani? Po. Ua, si nuk ka vërë, nëntori është i mjekës. E kërë që është i mjekës. Da, është i mjekës. Se çdo muaj ka një këshu, o? Jo, si nëse jeni femra dhe keni gji, atëre nëse keni dhe mjekër, zgjatë një mjekër. Në dy muaj bashkë. Po, mos e runi të vërë. Që nëzika, po flasim pak për aktualitetin më të afërt. Aktualitetin më afërt është dita e të moshuarve. Bashkia e Tiranës sot I ka kafet falas, kush që ti më shumë mirë sot që ti dhejmë një përkubizim? Ti më shumë është kushdo që gjith... kas mundjet moshës së tretë, pra 50% shqiptarë. Që jam dhe unë, po problemi është që... Si kështë emri ti? Ha? Sklerozë. Komplet. Në më thënë, po kush ka smundje që ti moshuar? Po, kush kalon të 60? Po jo, më duhet ketë disa kushte. Në më thënë, duhet bësh atë në brek, apo së quat kjo. Mateo, po pse pesh I përshtirë më? Pse? Po pse kalon detajet? Smuni është edhe kjo. Do të arrish dhe ti na të mosh dhe do të jenë muna e që do të mbajë. Ku e di më kurse larqof mund të mbaj personalisht, por e sigurt është që do të kem mundësinë financiare që të kem një infermier për të kontrolluar gjithkohës gjendjen tënde shpirtërore dhe fizike. Ta bof zoti ka bull ty, po këtë që do bësh ti. Ka bull ta bësh ty dhe Beirut inshallah. Morë vesh. Këtë që do bësh ti e bën bashkia sot o zotri. Se? Kafe falas. Stola falas. Aha. Të gjithë më çfarë do nuk e di çfarë, po ajër falas. Ndotje falas. Jo. Sot ndotja është transporti për gjyshin. Po pa, transporti me transporti. Transporti tip të marrin autobusin sot ose më saktë kanë marrë autobusin sot gjithë gjyshet dhe gjyshri pra mosha e tretë për të lëvizur nga vendet caktuara. Falas. Nga pika A në pikën B. Nga pika por, po. Por për te I kësaj 24 njësi të bashkis ofrojnë dhe kafe falas. Kafe ku I ofrojnë? Ku I japin kafet? Nëse je interesuar, do duhet të shkosh në këto njësi bashkjake, të pyesësh ku jepet kafja falas, dhe të shikosh që realisht sot do të keni nga një kafe, kafe? Gjithu të moshuar, komplet po komplet falas. Falas, a? A nuk është një nisë më kjo? Absolutisht, asë nuk është një nisë më kesh stola, të shpërndar në këto Pona njësi, një që shoqëro mund kafe qëndron... me raki, me imi qikraki. Ato mund të marrë me vete në faqore. A, okej, okay. Okay, u zhjith problemi. Shuj që Duke Dumont, Ocean Drives, ne do të vinë pas pak me temën. Shoqëruar gjithkohës nga miqtë tanë Vodafone këtu, jo vetëm ne, po gati e gjithë bota me super ofertë aplikacione 4G+, rjeti I fundit, dhe pa fund oferta shërbime, i dini veta, një dini përmenç. I fundit dhe shqy, këtë të gjënë ku do në Shqipëri, janë të fundit. Janë Shkon në dyqanat tetesh, meri se I kem funit fare. E? Ha? Me gjinsit I ket funit fare. I ke këshu. Lago, kërkoj një pal kalqedo për futbol. I veshin gjithë që unë atë rije. Një pal atlete për kalqedo, se thashtë. Po. Një pal kalqedo për futbol. Merë. Është bërë me një kalqedo, vla, që është këmë bërë. Lejat më. Nese, kalojnë të kretet tona sociale cilat kalojnë atje poshtë. Me do të bëni akudo nëse doni të informoni për shumë e shumë video që cilat ne postojmë, për shumë e vendet ndryshme cilat organizohen medi dhe jo vetëm. Media partner, shumë med reporte, pra shumë materialet cilat ne I grumbullojmë këtu dhe I punojmë dhe e ditë si që kishe pa një video që kemi bërë ne për plerat.
Po? Si Silvia Tur. Kush e kishte parë? Si Silvia Tur. Kush e kishte parë? Ishte një kelaxhe, diku ke 50 vjeç. Po? Si Silvia Tur. Po? Po si Silvia Tur. Pjesa e çuditshme është si ka mundësi që e ka parë ai. E, po shifet deri në fund i thash. Hapse mendonte se pajimi nuk ishte. Po si Silvia Tur. Nëse e rëndësishme është që pas asaj video, e cila ka shkuar mjaft mirë në fakt, janë një 15.000 views, nuk janë pak 15.000 njerëz sa shohin, por për te kësaj kishin dalë dhe në reagim direkt bashkia. Për ne? Po, jo për ne, po kishte dalë në reagimin direkt, pra për këtë ja fut kod. Aplikacionin digital që ti mund të fotografosh njerëz të cilët ndotin ambientin ku ti jeton, pra ambientet publike dhe ti demaskosh këta njerëz. Unë nuk e bëj këtë se jam spion. Okej, okay, po nëse do të jetosh në Beturina dhe në të rrezikosh jetën tënde nga alboshët e bananës, atëherë vazhdo të jesh. Dalin punojnë social në përshkollat, mësojnë fëmijët, okay. Mësojnë njerëzit që mos ti udhin. Për tek sa kalojmë pak Facebook, mund ta ndihmoj pak regjia me foton edhe juve sigurisht. Cila është ajo strofë këngë më e preferuar për ju? Po përgjithsisht të qenë lirikës e Tiestos. Di laj laj, ja perq. A? Perq, di laj laj laj. Olo mund t'i kopanaj. Më thënë, kjo loj këngë ishte të gjuar jashtë zakonisht shumë në Shqipëri, ndërkohë që në Greqi nuk dëgjoj fare, gati nuk njihej. Shqiptarët përgjithsi mendonin se kjo do të ishte super hiti që luanin për buzuqe grekët dhe që tisnin për të, por që është e vërteta nuk dëgjoj. Është shqiptar kjo artisti që e kënoa? Ky është Vure Pirot. Ah, Vure Pirot. Është Arvanitas. Arvanitas. Nejse, për te i kësaj, si sot në vitin 2002, nëse e kesi informacion, James Blunt ka qenë pjesë e ushtrisë NATO-s në Kosovë, që nga vitin 1999 deri në vitin 2002, ku vendosi të shkëputej, diçka të tilla ka pranuar edhe në të kaluarën, por pasi u shkëput në vitin 2002, në vitin 2003 u bë një super fenomen, pasi nxori realisht super hite. Një nga to është 1973, në fakt është goxha e vonshme krahasuar me këto vite, por që kemi kënaqësinë t'ia shërbejmë James Blunt. Ka qenë ushtar ai. Pam pam. Pam. S'është se kemi kap në herë, domethënë të kapim dhe sot ose s'është se s'ja kam fut kot unë për gjithmonë rezultatet. Nëse sot ishte një nga ose mbrëm dark ishte një nga ato netët që lindte për dëshiruar. Shumë. Kush të zgjënjeu? Juventusi e para fare thashë. Juventusin e parashikove njësh apo jo? Jo, e parashikova, po prisa që të dilte gol gol. Ah, okay, e ke me gol aty. E kam gol gol as Astana Galatasaray, thotë Rudi ka 4 gola, jam bopo 6 autogola, nuk e kam parë neshin. Po 10 minutat e fundit më thanë që ishin bërë 3 gola. Tjetër? Dhe 69, 69, po. 2 gola Cristiano Ronaldo. Kalon kuotën e 500 golave. 501 gola Cristiano exact, Ronaldo. Një super fenomen botëror. Një super lojtar, një makineri golash, ose më sakt një makineri perfekte shënimi, një makineri perfekte ofensive. A e është i arzakon. Fillimisht kam pasur gjithmonë ato dyshimet e mija për atë loj lojtari. Pra, mendoja se rezultatit të shënuarit shumë gola është vetëm rezultati një performancë fizike të jashtëzakonshme që ai ka dhe një goditje të mirë, por edhe në golin e dytë që shënoi mbrëm dark pas lëvizje taktike të jashtëzakonshme. Dhe tani po vrej me shumë vëmendje që është një lloj lojtari i cili lëviz jashtëzakonisht zgjuar në hapësira. I kompletuar. Shumë i kompletuar. Nëse Messi nesër nuk do të. Te debat mysh e klapa Manchester City 1-2. Po e kishte mbyt Borussia? E kishte mbyt Borussia, më bëri abis e thash që po janë shumë keq kampionat, janë nga vendet e fundit, ka dhënë dorëheqjen trajneri, por ka ndryshuar trajner. Me gol minut fundit me penallti Kun Aguero. Kun Aguero, po. Ndeshja tjetër. Atletico Madrid Benfica, kjo ishte një ndeshje që zgjënjeu gati të gjithë, nuk e prisin. Kishte parashikuar njësh nëse nuk e bëj. Jo, parashikova X. Atletico Madrid me Benfica në X. Okay. X ishte 1-2, Juventus Sevilla 2-0 parashikova, po mendoja që do bënte gol te Sevilla, Shakhtar Paris Saint-Germain. 0-3. E kështë parashkuar dysh, pra, diçka të tjilë, me kështë fusha ishte asë njansë, nuk luajnë në Ukrajinë, për shkak të motit keq, po për shkak të trazirave. Trazirat, e? Po pse? Janë si shtatë zanë këto kohë, nëjësë. Okay. Manchester United me Wolfsburgu, 2-1, jo, nuk e pash. Në fakt, unë e pash. Pash Juventus. Duhet thënë që Manchester United pjesën e parë pas pësimit golit e ndryshoj ritmin tempon, po themi të lojës, kërkoj golin dhe arriti diçka të tjilë, por pjesën e dytë kanë qenë skandaloz. Manchester United. Skandaloz. Manchester, nuk e di çfarë kishte Manchesteri. Megjithatë, të dy ekipet e Manchesterit kanë marrë rezultate pozitive. Për tek saj? CSKA Moskës me PSV-n 3-2.
3-2, ka shënuar 2 gola Dumbia. Dumbia shënoi 2 gola po i larguar nga Roma. Një super penalti, po një super performancë ka Roma, plot 3 neshje, kështu që 3 neshje dhe 13 minuta të luajtura. 13 minuta. Nëse në rrjetet sociale sigurisht ekzistojnë shumë mënyra të ndryshme për të ironizuar lojtarët. Troll Football është një nga ato faqe të cilat i ndjekin një pjesë e madhe e njerëzve, megjithatë për një pjesë të caktuar e cila nuk i ndjek, kemi përzgjedhur një 3-4 foto mjaft interesante, kalojmë pikërisht te foto e parë. Ky është Robert Lewandowski, në fakt bëhet fjalë për ndeshjen e të martës dhe përgjithsisht për këto 10 ditë që kanë qenë frikshme për të. Shkoni Wolfsburgun, 5 gola. Pastaj ndjek Eintracht Frankfurtin në Serie B. Mainz. Mainz, okay. Mainz, Dinamo Zagrebit, të cilës i shënoi 3 gola, ndërkohë që është radha me sa duket e Borussia Dortmund. Një fat e dera, ka qenë disa herë aty. Ka qenë atje, le të shohim nëse do të bëj diçka. Ndërkohë që në foton tjetër si shikojmë është Londra, Jose Mourinho dhe Arsene Wenger, të cilët kanë pësuar humbje pra, dhe poshtë tyre është Van Gaal me Manuel Pellegrini pra. Mund të shikoni edhe detajet lojtarëve, të cilët festojnë në fakt në një nga pubet tipike angleze. Foto tjetër. Këtu mund të shikojmë gjithë tifozët e Interit dhe Milanit që shikojnë Juventusin në fakt, i cili ka grumbulluar më tepër pikë në Champions League sesa në kampionat dhe pikërisht për të bërë këtë diferencimin apo për të bërë këtë diferencën për ta shfaqur, kemi foton e radhës ku shikojmë Juventusin pra në Champions League dhe Juventusin në Serie A. Kujtohet për Lewandowski, sekreti Lewandowski, kishte thënë shoqja vet, Ana Lewandowska, e cila është një kampion e botën karate. Po, i bi shjel me kokës. Sekreti Lewandowski tha është që është jemi mirë të dy se kampion ky kampion ajo, që kemi grosh çdo të hon. Çdo të hon hajnë grosh ato. Sinqerisht. Te e thua seriozisht? Jo, po. Një pjesë e menus sa aty ishte grosha, fasulje. Nuk tallën. Si bie ça pirpirse lirosh. Pirpirse lirosh dhe në këto momente që flasim në 7 safo kemi filluar ne ka filluar dhe lokomotiva me Skënderbeun. Okej. Ndërkohë, pas pak minutash kemi të ftuar edhe Amarda Toskën. Ami, siç e njohim të gjithë. Ami për të folur për jetën e saj dhe sigurisht për Dancing with the Stars, do të kalojmë pikërisht me Dafina Zeqeni në këto momente. Dhe këngën e saj Tet. Çka e mërë? Qërion kjo motorfesti? Motorfesti? Ledhin gjithë papacet e tyre, ledhin gjithë gratë e tyre, kam dhe dajnë atje. E njef dajnë tim? Kush? Sandri. Qa thu? E të s'ke qenë mos bëjkot jo, e di, e njof, po se disha që është ke motorfesti. Po, Sandri është një histori që mund të bëhet film. Pse? E shko deri 20 vjeç punon dhe tapicierë. Pastaj mori një Harry Davidson dhe tani jeton në jetën. Është personazh jashtëzakonshëm, përshëndes, nuk ka mundësi. Kjo do të thotë që ëndrat që ne kemi në jetë nuk është kurrë vonë që t'i arrim. Ësakt. S'bëhet fjalë. Në fundja, se çfarë mendon opinioni publik? Pak rëndësi ka. Rëndësi ka ti jetosh dhe të bësh ato gjëra që do. Mos u demoralizoni kurrë në jetë, sepse kurrë nuk është vonë për të bërë edhe për të ndjekur pasionet që kemi. Gjithsesi, ne kemi një med report për sa i përket këtij eventi mjaft interesant. Gjato të jetës së tyre mjaft interesante. Ta pasionuar. Janë personazhe të cilët janë të prekshëm çdo ditë në shoqërinë tonë shqiptare, mund të jenë tapicier siç është kushëri im, ndaj pra kushëri parë mamës me çon sikam ostim në pemën time gjenologjike, por mund të jenë edhe shumë të tjerë cilët punojnë hidraulik. Po ke politikan, Arberistani është një nga ato që kanë. Mund të jenë aktor, siç është. Mund të jenë aktor Gentbeko. Gentbeko. Politikan. Janë rob mëse okay. Mëse okay, caktimi mëse okay është shumë relativ, po janë rob të ingranuar në ritmet e jetës përditshme shqiptare me profesionin e ndryshëm. Ka një hobi të veçantë. Që ka një hobi, pra nuk i bën as drogaxhinj, nuk i bën as sherraxhinj, nuk i bën as negativ, nuk i bën as papun, nuk i bën as zhulca. Normalisht kjo lloj nisme ka qenë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ku ish ushtarakët pasi dilin në pension, një moshë relativisht të hershme. I jepin një motor ushtrisë amerikane dhe ata çfarë do të bënin me pensionin që kishin që ishte goxha i lartë si ish ushtarak? Preferonin të vinin vërdallë në për Amerikë, të bënin tripe ose udhëtime të ndryshme dhe të shijonin lirinë e tyre si për një motori. E njëjta filozofi është dhe këtu. Ne kemi një med report pikërisht për ta treguar diçka të tillë, ndërkohë që para se të shkojmë atje, po, kemi një udhëtim në histori si sot, në vitin 1990 revista Forbes ka rankuar grupin New Kids on the Block në vendin e 5 për sa i përket të ardhurave. Fitimeve, 78 milion dollar të fituar. Eksakt. New Kids on the Block me You Got It.
para se të kaloj tek leximi i komenteve, desha më thon para se të lexoj tek kalimi i komenteve. Të mbi kalimin. Çantena qiu. Çantena qiu, nuk e di se çka kemi sot, na kanë mallku. Falenderoj Vodafone. Po. Et lutem Juli, a mund të kemi fenomenin më të ri të Shqipërisë, zotin Gazmir? Lutem. Ku jeni ju re? Ku jeni ju re, shokët e mi? Këtu re? Sa të bukur që jeni. Gazo, mavi, gaz. Falenderoj Vodafone që na ndihmon për leximin e komenteve dhe ju të komentoni temën tonë në Facebook. Strofa e këngës që mbani mend për mend, Baby Jote Rudo thot "Cause I hate you and love you at the same time. Oh my, oh my, oh my, oh my." A mund të bësh një përkthim të këngës së Dafinës? Si? Hate you love you që vetë kënga, po mund të bësh një përkthim. Shqip. Ai në shqip, po. Të sepse të dua dhe të urrej një fjalë, po, të durej. Të dua dhe të urrej, të durej. Okej. Lovi thot Lea Lovi Pipino how deeps thot is your love, adhuroj dhe njohsi ti e kisha lidh në trup tëm, e kisha prek me thot bot të tok mbum era i strefi. Denis Aoxha, si jena motot e gjithë kënga plus. Kjo është si kur nga kati kadrët. Ba, bum, bum. Shumë i bukur, love, love, thot, Alma Nure, star, star, anë mban shqiptar. Adri, Adri, ndje se pa ty së ndije mirë, ndje se pa ty e kam vështirë, o zotë sa vështirë, lidhje perfekte, kërkoj, ti e di mirë, ajo se egziston, i themi nestit, i themi vetës, plako lëre të shkoj. Është një nga këngët që mban mend për mend. Granta Bushka thot në mbrëmje Teo dhe Rudi. Po how deep is how deep is your ka tekst super thot dhe I just wanna feel your body on me, u puth jeni pa parë, më shpjotni kur vi nga puna dhe ju shoh juve. Adela që kanë punë. Po normale. Por që moshën 15 vjeç punë ju? Është në shkollë, është në punë. Adela Ada thot përshëndet me se zemra ime rre vetëm për ty, shpirt jeton për ato sy, më mbaj në krah të dua, dashuria ime vërtet. Mosha 9 vjeç. Ore dakord me do vras vetë. Sa kongë është kjo, domthonë? Alban Delici thot I'm space bound, rocket ship and your heart is the moon. Eminem space bound thot Albert me mushi, ti e zgjodhe gurin, humbet diamantin. Eri Eri sta diamanti gurës në fakt, është guri i çmuar. Po pra, këtu është dallimi. Eri sta fuka, ki me lyp dikon si mu, dikon si mu thot. Okay. Jola Jola u tjar gangsta love noise me Chileta Gjilagën, dhe Rita Ora me Chris Brown Badion. Ajo duhet të pranuar që është super tekst ajo këngë. Kush? Çileta Gjilaga me përveç skenarit që është për Oscar si vjet, duhet pranuar që edhe teksti ka diçka. Po vërtet jam. Po duhet ta dëgjosh me vëmendje. Sa ke unë shkëndija. Bëja qefë të shkëndijës. A mund ta dëgjojmë edhe një herë tekstin e shkëndijës muaje sepse ka një realisht ka një mesazh të fortë. Sinqerisht. Striptiz në showbiz, për shtatet mirë me temën e aktualitetit. Striptiz në showbiz. Biznes boj me pare tis. A nuk është një mesazh i fortë? Absolutisht. Ë, të merr i fortë. Për shtatë me temën e aktualitetit rrotizmi. Absolutisht. 5000 euro prostituta. Po gjithçka është e shkëndijë moja varet si interpreton ti. Po po po. Shoh Shamin mund të shikosh të pasmet. Pa, atë thuj ti që s'ngjoj njëri tekstin. Ko ka mbuluar Elona Betani. Të pafat e qua jetën, s'më ka ecur në dashuri, sa do të bukur të kaloj jetën, një boshllëk e kam në gjih. Se dje që shkruan dhe Sala. Leonard Hale Beqara e thot, ti thjesht ma din emrin, po jo të kalumen time, të kalumen time, të kalumen time. Vilson Soni Kanina thot, number one noisy. Kevin Musaj thot, Erën Manin, ku do thirëm, lule bukurosh. Mos more Kevin, o Kevin. Mos more Kevin. Luana? Po Luana. Visi Ina Asani thot, je i mirë thot, po je shumë pis thot. Era dhe Ledri këng shumë e bukur, RTB e thot, baby, ti jemi, jemi, je, ama kap ma dorën, vetëm mos më le. Kush e kënon këtë? Lutem, a mund ta të këndosh çik më mirë diçka të tillë? Ore se di këngën, sinqerisht. Kape çik më mirë, mor burr. Baby, baby ti jemi, jemi, je akoma. Ai. Qik... Na, e ke këtu Ertin. Se në ram vegjë. Si apo shik interpretim? Si është? Baby, baby ti jemi, jemi, je, ama kap ma dorën, vetëm mos më le. Po. Si shkon kjo, lutem regjia? Si? E qave regjia këngën. Hë? Baby ti jemi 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 je. Ama ka pa dorën vetëm mos më le. Un jam ziki. O po zik. Olti curi oj mav. Kush e ka shkruar? Prit. Një sekond.
se kam vënë rend çdo këngë të muzikit, është një tekst. Unë jam Ziki, unë jam Ziki, ti je Kida, unë jam Ziki, Jesse Jesse je. Do të them pse i qartëson muziki këtë. Se doja doja unë të mos ishim shok, por shumë shumë. Nora i Strefi, jeni shumë të mirë, thot Klenajda Sado. Noi çikta. Sia. Fire me the gasoline, oh flame flame. Oh flame flame. That came for me. Fire, meet gasoline, a fire, meet gasoline. Përshëndesim pronarin e lokalit, Sian, Sian Mertulin. Okej, okay. Wanna argue all day e Justin Bieber, thot bistreci e babit, Emi Eni thot era, mani ku do, thirem lullë bukurosh. Silvi Elika, ne nuk jemi si në fillim, duat ta di qa ish gabim. Oh, ne dy kur duheshim, pse nuk duhemi tani? Kush u ky besnik Shateli? Kënga e Dafit. Dafi. Dafi, si është ajo besniku? Un gabova, po ti gabove, si është ajo? Ka shumë ka shumë të desha dhe gabova, ajo është kongë e bukur. Por tani s'ka rëndësi. Një zura mende të harrova, më harro pra edhe ti. Ti ma dolje shpirtin, më le pa gjumë, sa shumë të kam dashur të desha un o besnik o legjend. Tani e ti se unë me ty gabova. Okej, faleminderit shumë për komentet tuaja. Duhet thënë që si sot në vitin 2000 Madonna unë gjyët... Në vitin... Në vitin... Problem sarandiotik... Problem sarandiotik ki që i gjyëndjes. Ki i gjyëndjes. Si sot në vitin 2000 unë gjyët të kryet klasifikimit Amerikan me këngën Muse. Nuk ka mundësi, skandal. Si sot në vitin 2000, unë gjithë në kryet klasifikimit Amerikan pra me këngë music, Madonna, hera e 4 që ndodhë të diçka e tyllë. Madonua. E tyllë. Music, mix the mix the people. People. Ikim, e djëm. A marda! Ai, re, gjatë e. Po mi më të... Po mi më se njohë. Hajde një, hajde një. Kjo se ka të emra. Bile vetëm, bile vetëm. Amarta Toska! Shënë si ka, pisa erdhe. Mirë të vëgjeta. Mirë, mirë të vëgjeta në spinë tuaj të bukur të ngrotë. E bukur e ngrotë. E bukur e ngrotë. Me qënë se dollëm të shpia, jeni vetëmi që kemi këtu familjarisht. Ka qenë normali këtu. Ah, okej. Ta shi do marim dhe jo Elin, pasaj pak më vonë. Do si vëllatë qonim, po pëllim për jetë. Jo, me radhë, me radhë. Me radhë, okej. Por do të flasim vetëm për jetën e tij private, nuk do merrem me gjëra tjera. Shumë mirë. Edhe unë atë do ju them. Okay. Vetëm jetën private. Okej. Okay. Për gjithë ata që nuk njohin pjesën e të kaluar, pjesën e kaluar të jetës së ndër private. Ne kemi marrë informacione. Aha. Kudo kemi futur në Wikipedia. Pyet majtas djathtas. Ka nevojë aq lart në vend i vogël, një njerëz. Majtas djathtas kemi pyetën, si ka kemi pyetur majtas djathtas. Ne kemi marrë vesh që ti ke lindur vitin ta themi. Si? Vitin 1982. 5 mars për më saktë. Ra telefoni dhe kjo është e vërtet. 5 mars. Fërshkëllëu, po, fjallë e vërtet. Duhet ta më silencë, jo? Jo, nuk ka problem fare, edhe mund të flasësh. Mund të flasësh, Ermali është? Se më uam bje shpesh, në mëse në duhet ta më silencë, jo. Jo, nuk është Ermali. Janë gjeloza e? Shkruan direkt? Ndo një herë, më po. Êshtë gjeloza? Jo, sot jo. Okej, sot nuk është. Jo. Që do thot kjo që? Nuk me ndjen fare konkurent. Zero. Të kur qëtë e matë vërë? Jo, pra 5 mars viti 1982, yeah. Të gjithë nëna të bëjnë fëmi, e jo t'ja bëri një legjendë. Po. E të proj. Pastaj 9 vjeçari i rënim Derada. Yes. Matematikën se ke pas dhe ka shmi, apo jo? Po, e vërtet. Mja futa kot, nuk e di qartë. Kam qenë kur mirë matematik dhe kjo më kanë ndjek gjithë jetën dhe nuk e kam dash kur, me të ndrejtë. Por balet i thonë është matematik. Është gjeometri. Në një farë mënyre, po është gjeometri artistike. Gjeometri artistike. Zgjo dhe të bëje balet. Shkollë në baletit, pastaj? Për 8 vite. Shkollë në baletit, po. Në klasë 5 dhe në vitin e 4 të gjimnazit. Shkollën e vetën baletit, profesionale që ne kemi aktualisht. Pastaj mendova që ta ndrej prap drejtimin se me balet... Beqë baletit zbëgjë, a? Me balet... Po të gjithë të balerin që po ja dalë?
Po ja dalin, varet se çfarë percepton dhe çfarë mendon që po ja dalin. Unë nuk qua që doja dilja duke punuar në teatrin e operës ose duke qenë vetëm pjesë e një grupi baleti, duke marrë të rrogën në thjeshtë dhe të vetme në fund të muaj dhe duke u varur nga dikush tjetër dhe duke lodhur veten tim aq shumë. Okay, nuk doja. Ke pas ambicjet për më tepër se kaq. Po, dhe për më tepër është një zanat rinie, nuk mund ta ushtrosh dot gjatë jetës. Pastaj nga lokacioni, vendi jonë Shqipëria nuk është se e vlerëson shumë këtë zanat. Si në këndvështrimin logjik, ashtu edhe nga ana financiare. Eksakt. Kështu që mendova të ndroj drejtim, bëra një shkollë si balerin psikologji. Mirë, nuk mund të them që kam qenë prima balerina që do shkëlqeja dhe po të shkoja në La Scala, sepse mund ta kisha ndjekur atë rrugë nëse do ishte ashtu. Por kam qenë mirë, kam qenë mirë. A nuk je çike gjatë për balerin? Jo, jo. Si përgjithsisht thonë që janë më të shkurtra. Jo, mendoj që ky nuk është problemi, nuk është problem, edhe po thjesht më ngjat. Mesatarja gjithmonë është admirueshme, do të dalja. Po, më gjatë thermal. Jo, nuk jam më gjatë thermali, por kur vesh taka, normalisht bëhem më herë më gjatë. Sa e gjatë është thermali? Sa e gjatë është thermali? Thermali është 187. Okej. Okay. Më thën gjatësia ime pak a shumë. Po. Që se ja, që a që bje. Okej, unë dhe e marrë ma që jemi 187, ti bje vjesh 192. Jo, unë jam 173. Okej, paka shumë sa Ermali. Okej, mos plasim që se ti me zra gjithë. Për psikologi. Shiko, kam një vit që se kam matë, në fakt, që që... Ermali zgjatën dhe akoma, o, do rritet. Do rritet akoma. Pastaj për psikologi, pse psikologi një, që ti e ka... Më pëlqenin, si që thash, nuk më pëlqenin matematika, nuk më pëlqenin shkencat eksakte, më pëlqenin shkencat naturore. Që më nuk sa zjedhë psikologjin, më të rishtë si dek. E dija që në base nuk do kisha të ardhme dhe nuk do fokusosha të psikologjia, sepse unë që në fillimet e mija kam qenë e priru që të bëja dhe biznes paralelisht, që më ndoj që doja një shkollë, një tjetër diplomë, ku të kisha një formim. Pastaj, të kanë ndihmuar psikologjia? Po, më kanë ndihmuar dhe më ndihmon çdo ditë. Në fakt është investimi më i mirë që i kam bërë vetes, me 4 vite shkollë, dhe jam informuar për çdo, në rast part për jetesën time të përditshme, për mënyrën se si mendoj, se si perceptoj njerëzit dhe gjithë botën. Ke më thjesht sot bësh një analizë të rrethanave dhe të njerëzve? Se sa që kishe po themi më parë? Po, po. Prej shkollë? Ka ndikuar, po sigurisht që pamsht. Po dhe eksperienca jetësore? Eksperienca jetësore është ajo që ka në gjithë, në fakt, po unë do vlerësoja që më ka ndiku shkolla që të orientohem drejt në atë përshtypje që ja për qoftë individve apo situatave, që shumë e rëndësishme. Kemi situata për ditë, ndeshemi për ditë me njerëz të rinj ose me probleme dhe situata ndryshme, kështu që në këtë këndvështrim them që ajo është një investim jetë, dhe jo vetëm një punë, një rrogë normale që mund të... Kuptojmë, si nisi kjo puna me televizionin? Ka nisur rreth 14-15 vite më përpara, kur unë sa po mbarova në shkollën e mesme. Ishte grupi parë i baletit, në fakt që u bë atëherë me Albin Ako Dance, në televizionin Klan, kanë qenë programet e para maratona e këngës popullore e të tjera me radhë pasaj, ku aktivizova me grupin e baletit, ishin programet përjashtme. E kishe qëllim futjen televizion? Jo, nuk e kisha qëllim, nuk krijua një grup me disa nga elementet e maturës dhe jo vetëm maturës që kishe dalë atë vit. Ne ishim 5 çifte të përzjedhur nga Albinako, filluam punën, ka qenë një eksperiencë shumë e bukur televizive. Kemi qenë një grup shumë i mirë, patëm një eksperiencë shumë të mirë, nuk po i futem sepse ka 15 vite që ka kaluar, po nga aty pastaj ishte ura lidhse për kalimin tim nga baleti në prezantim. Nuk ka qenë fare qëllimi im. Ideja kujt ishte që kaluar në prezantim? Ka qenë një regjizorit të televizionit Klan, Julian Napoloni, në fillim fare, që më zgjodhi për disa momente të vogla, le themi, episodike në disa prej programeve televizionit Klan në atë kohë. Nga aty, si duket pastaj më spikatën njerës të ndryshëm. Qëpar me ndonë se pante e këty, që nuk e kishin balerinat e tjera për shumë? Që nuk e kishin, me ndoj që pan... E, mos u bë modeste. Jo, për... Qëpar pan? Pamja sigurisht e ndikon.
Po do thua që nuk është e vetme, se kanë qenë dhe gozat e tjera shumë të bukura dhe mund këtë pas edhe shumë më të bukura. Si duket parë në atë intuitën time ose thjesht dhe vetëm intuitën time për të komportuar mirë si fillim me kamerën, për të kapur instinkti i brendshëm për të kapur ato momente që i duhen një prezantuesi në komportimin me kamerën, sa reflekton përpara kamerës, çfarë reflekton, sa çfarë mendon se reflekton ti jamin? Unë mendoj që reflektoj atë që jam. Çfarë je? Nuk e di çfarë jam, po ata që më shohin, mendoj që ja u reflektoj se çfarë jam. Pra njeri pozitiv. Nëse kam marrë psikologjinë. Okej, okay, ja një se. Okej, nuk do të thuash diçka është e tmerrshme, mos thuash se jo, çfarë mendon se reflektoj. Mund të them çfarë mendoj se reflektoj. Mendoj që reflektoj në radhë parë thjeshtësinë që kam si person, që karakterizon edhe në jetën time të përditshme dhe në punët e tjera që bëj dhe me stafet e tjera ku punoj. Si të ashtë publiku nuk mund të di si jenë të vërtet, prandaj. Po prandaj them, publiku e kupton. E kupton publiku thua, kur njeri u është shumë? Mund të them që si erdhi kalimin te Portugalia? Se themi që ka njerëz simpatik dhe antipatik. Pa një ofar, mirë, se ndoshta mund t'i duket ca vetave. Po mund t'i edhe si edhe. Po sigurisht, po publiku gjithmonë është... Po, normale. Është i drejt, është i drejt, ka nuhatje shumë të mirë. Si erdhi kalimin te Portugalia? Kalimi nga Portugalia, erdhi bëj një audicion, do ndroj prezantuesja e më parshme, Ornella Bregu. Kërkonin njerëz me mik, pa mik, edhe mua më rekomanduan, unë isha në punën time duke kërcyer çdo ditë në palestër me grupin e Klanit. Dhe në fakt ka qenë Albinako ai që ja ka rekomanduar emrin tim Hektor Pustinës në atë kohë, që kërkonte personazhe për të bërë audicionet për prezantuesi. Më çuan, thanë që është i vendi, okay, mendojmë që ti duhet të shohësh se e bën. Më çuan, nuk është se kisha një ambicie, as qef me thënë drejtën. Biles edhe kam shkuar dhe pak e mërzitur, doja ta lija, se që pun kisha unë të largohesha nga një televizion tjetër, isha shumë mirë aty për momentin. E fitova audicion e parë, më thirëm prapë në të dytin, dhe në të tretin më thirëm prapë në fakt, nuk doja të shkoja, thashë nuk shkoja, sepse nuk dua ta bëja të gjë, dhe dua të vazhdoj këte nga ana tjetër. U bën ca telefonata, ajo pse po si në rëmë, pasaj i liri tani i topit ishte vetë prezent në audicion e fundit, edhe ka më kërëdhen të qenëm. A ty u zgjodhe? A ty u zgjodhe dhe fillova për 6 vite e gjysëm. Jësa tjetër tjetër. Okej, ti e gjysë për qarë e gjysë kërënëse? Po. Ku, të pjesën artistike nga e kek, nga korësha me nëra, po nga tjetër? Asë nga njërë, asë nga tjetëra. Se s'ke fare, po themi, natyrë artistike brenda familjes tonë? Jo, s'me ndoj që kanë natyrë artistike. Jo, nuk mendoj. Nuk mendoj? Jo, pra ti... mendoj që jam një devim. Një devim. Një derivat një i familjes. Ok, ne kemi zakon që kalojmë gjithmonë i shkëputjet vogël me okay. Muzikë, do t'jetë kida në këto momente me premtimet dhe do të vazhdoj me intervjisë në Amit për të folur për gjërat e tjera. Jemi koherent, vazhdojmë atë që nisëm. Një nga spektakle që ke prezentuar është Dancing with the Stars. Me Ermalin për herë të parë, po jo? Po, me Ermalin, po unë atë gjatësinë Ermalin kam punë gabim. Po. Se? Ta një kujtove? Ta një kujtova. Ne mendon... Jo, unë po e kujtoja dhe gjatë kohë që po fisja, po nuk dojë të ndëprisja mendimin. Ne mendonim se po talë, që? Jo, në po talë. Se dojë të thojë një 77? Po, një 78, një 77. Se unë bërë përgrasime vetën dhe pasaj ndoshën. Ti jam i sinqert. Po. Jo, është më së sinqert, pra, okay, shtove 10 centim. Sa ta thonin ty para priva. Po i shtova me pak fjalë 10 centim se kuptova pse. Po ja lidhjen time me Taka që un nuk mund dilja prap me gjatë 10 centim. Po ishte normali Taka punë madhe pse? Po, pse jo. Jo. Dikur Taka nëse e kesh informacion Taka ka qenë po themi aksesor i klasës lart shoqërisë dhe vishin e meshkujt. Po, në fillim çu ka lind në Francë. Po, çunti ka kjo po flasin për Dancing with the Stars, me Ermalin për të parë prezantim, kishte ndonjë ndjesi? Ishte vështirë? Jo, ishte deri diku e vështirë ta shikoja Ermalin unë si koleg. E mendoja këtë pikën kyçe të vështirësisë son. Pastaj plus faktit që Ermali nuk bën kurrë prova. Nuk i pëlqen dot jetë spontan.
Po, i pëlqen të jetë spontan dhe nuk e kam i qef do provat para prake. Edhe këto përgatitjet para prake dhe kjo është edhe një pikë tjetër që unë gjithmonë doja ta tërhiqja këtë nga ana e strukturimit e formalitetit. Ai ishte më i lirshëm, edhe pozicionin kuptohet që kishte e detyron të ishte i tillë. Po, prapë domethënë, kisha këtë vështirësinë se nuk e përmblidhja dot në prova. Pastaj për ta parë si koleg, ndonjëherë ne kemi qenë më shumë se ç'duhet pastaj koleg, nga kjo frika që kishim që mos ta tregonim dyshën tonë, që ishim dyshë edhe në jetë edhe në shkencë, e distancuam çik vetë nga ky raporti personal. Po, mendoj që shkoj mirë. Ne jemi argëtuar, kemi kujtim shumë bukur, kemi një shkollë shumë të mirë, sepse dancing dhe vetë është një shkollë për çdo kënd që e përjeton atë lloj eksperiencë. Edhe e kemi kaluar shumë, kemi kujtim shumë bukur. Si format, të ka ndihmuar pjesa që ke pas pasion baletin? Apo s'ka lidhje fare? E shijoj më tepër, e kuptoj më tepër, se një person tjetër që s'ka pas lidhje me baletin, por që e lë aty atë pjesë. Kam mision tjetër, po. Kam prioritet tjetër edhe nuk është se më... E shijoj më shumë edhe e kuptoj. Cila do t'jenë ndryshimet e këtij viti jami? Mos di gjë akoma, s'më kanë thënë gjë. Cilat do t'jenë, po themi, ndryshimet e këtij viti? Aha, për skenografinë? Urime. Faleminderit, vëllai. Urime. Rrofsh. Për skenografinë e keni thuna? Ka ndryshuar, ka ndryshuar. Urdo? Skenografia ka ndryshuar këtë vit, është e re totalisht. Jo, themi cilat do të jenë ndryshimet e këtij viti. Themi ndryshim. E kemi parë skenografi shumë e bukur. Ashtu ë? Shumë e bukur. Mirë, lezetshëm skenografia, por do të ketë diçka akoma më të madhe se. Do ketë akoma më të madhe diçka. Po e vërtet do jetë akoma më madhe sepse do jenë dy. Sepse do jenë dy plus një. Që do të bëjnë? Tre prezantuesit, Rudi dhe Mateo. Ora dashur mi, pranë. Apo ne tre punë, ne tre këtu. Nga treja të me do të ikim te Dancing with the Stars. Tanim qëllon të vi aty në mesin tuaj, sepse kështu besoj që duhet të jetë. Po. Në fillim dhe në fund të. Jo, është me gjatësi. Është me gjatësi. A, jo, besoj. Mes gjatë jam unë. Si që urime. Faleminderit. Urime, ti je më i madhi, kështu që të takon ta marrësh. Po, hamë. Rudi, Mateo edhe ti. Po, sjellim këto domain të punë ose në gjithë vogël e duam. Jo, kaq jo, kaq deshim me thonë domethënë. Ne mbylli miru pafshim, kalofshim mirë. Ne jam duke kështu si vegetarian. Jo, okay. Ske problem. Jo, nuk kam problem. Mirë. Ja u pranoj dhe mishin në fakt fjalë. Për tesha kave, për tesha kave. Tesha kave, tani kam filluar mora vesh provat. Sepse së shpejti, siç e dinë të gjithë, me datën 15 tetor, Fillojmë ne të tre këtu, pastaj tjerë që nxi nga. Pastaj tjerë që nxi ka, dhe mund mos vinë. Kishim filluar prova. Ti ke qenë dhe më përpara. Si e shikon? Janë më serioz këtë vit apo kanë qenë gjithmonë serioz? Casting të ka personazhit, si ishte? Personazhet janë goxha të ndryshëm, nga sigurisht nga profesionin gjithmonë kanë qenë ndryshëm, po ka dhe mosha, më bëhet shumë qefi që kemi dhe mosh pak të madhe. Për këtë edicion, po. Për t'i thënë, për t'i bërë publike, femrat janë Adrola Dushi, Ambra Meta, Rovena Dilo, Dorina Mema, Suela Konjari, Beatrix Ramosa, kurse tek meshkujt Niko Komani, Albatros Rexhaj, Arta Bazi, Floriana Galliu, Mitro Çela dhe Young Zerka. Nuk vetë kast shumë i mirë, ka diversitet, si në psikologjinë dhe karakterin e çdo njeriu, ashtu dhe nga profesionet. Si psikologë prezantuese dhe me eksperiencë të Dancing with the Stars, do të them emrin dhe të më thuash çfarë mendon se do të sjelli një fjalë secili nga personazhet. Personazhet Androla Dushi. Bukurin. Ambra Meda. Forcën. Rovena Dilo. Pa energji. Rovena Dilo. Karakterin. Dorina Mema. Energjin. Suela Konjari. Karakterin artistik. Karizma? Jo. Suela, njef mirë skenë. Po, njef mirë skenë, pra ne them. Estetikën. Po. Estetikën. Finesën. E ashtu, finesën estetikën. Okej, dhe Beatrix Ramosej? Sensualitetin. Bravo. Kurse dhe meshkuj, Niko Komani? Fashion, modën. Albatros Rexhaj? Mendimin. Arta Bazi?
brand new things. Gjera të reja? Gjera të reja, është e shoshun të... Lorean Agaliu? Lorean Agaliu... Si aktor që është? Si aktor... Lojën në sken. Lojën në sken. Mitro Qela? Logikën dhe... Duhet të gjej një fjallë që ta përshtas me skenën, se gjithmonë e kam parë një njeri të fjallës. Do hahet me Albatrosin për mendim? Mendim, logikën e servirur me elegancë. Okej, dhe fundit, Young Zerka? Young Zerka... Ritmin. Ritmin. Okej, do të si edhe shumë lesh kam përshtypi. Ato nuk mungojnë, kemi dhe parukën e asin që mungojnë. Si shko merë malin këto ko? Shko mund t'jem personajë i fundit në këtë botë që nuk e di atë momentin e partë një jesë tuaj, kliku të flirtit. Si ka të ka nga cmonë e mali? Flirti... Së mund temi që ka qenë asë nga cmim, ose ku njofim karakterin e mali, të marrim okej për nga cmim. Ka qenë kliku i parë, tako eshim për ditë në punë, që ishim Portogallit të ty, vinim, iknim, dhe asë një shenjë, do me të në mirë mëgjes, mirë dita, kafe, teksti, do të dalë më në ashti. Një ditë në tavolinën e mbledhjeve, më vjen një mesaj. Ne gjithë më rrinim aty, më vjen një mesaj dhe ishte do pim kafe, pik pytje. Unë si kisha numërin, dhe kush je? Këtë përthem që e kam thënë, këtë që nuk është ekskluziv. Kush je? Edhe më vjenë përgjigja. Jam për balteje miqore. Okej, ha ha ha. Okej, thash. Nuk më kështë e thirë një rikëshu qore, ose një epitet tjetër. Më tërhojqë i kjo që. Okej, nga aji moment, nga ajo kafja parë që kemi pirë, unë edhe në ditën në vazhdim që filluam edhe të rinim qikë më shumë njëri tjetërin, dhe kuptova që Ermalin nuk është e që duket. Êshtë më serios? Jo. Nuk është më serios, është më i thellë, nuk është karagjozi që duket në ekran, është shumë familjar, është shumë delikat në atë mënyrën, se si nuk do t'i prekit, t'i cënoj tjerë, dhe shumë një dhimësur edhe është shumë njerëzor. Apo? Më goditi kjo gjë. Dhe mbi të gjitha është shumë i thjesht, i drejt për drejt, nuk hiqet. Më ka i presenu kjo gjëja që mund kishe dhe shumë mundësi ekonomike, le themi, më shumë se sa mosha të arti në atë kote, që Ermali është një tipë shumë punëtor dhe ka punuar shumë që... I vogël. Që shumë, po, që i vogël, por që i mba një gjërat shumë... Vazhdo në të trasë kështu, besoj? Qa the, hemi shurë dhe zidion apo... Jo, ka ruat, ka ndalë tjera të shqe. Ka ndalë tjera. Po ty të përqenë, do me thënë, ideja është që shpesh shërë femrat e bukura, po të parë arritshme ndonjerë duan një formë tjetër të të shpehurit. E, unë këtë them që kjo ishte të rrisha e parë dhe nuk mendoja që do kishte këtë komfortim. Pasaj kjo ishte kliku i parë. Unë, kur vazhduan të takoheshim, më duke si ku kisha shumë vite që e një herë malin, pikrish për faktis se a ishte shumë i hapur, shumë i drejt për drejt, nuk donë të të hiqe si diku shtjetër që nuk ishte në të vërtet. Ndërkohë që e shopin të gjë në shumë tipa të tjerë të ndodhë, edhe së të mos në firma të bukura. Apo. Oke, tani dëgjojmë përsëri një këngë, Kaigo me Ela, Here For You, dhe do rikthehemi pra. Rest your head, close your eyes, you super hit, shoqëruar këtu nga Vodafone gjithë, jo vetëm në këtu, po gati gjithë bota, sepse pa fund oferta shërbime dhe aplikacione, 4G plus e fundit farë. Tarin i këthemi pak, qa ke? Oke, jo, po që e shumë, oke. Qa ka? Êshtë tani këtu në të pozicion? Unë po rria, po mendoja gjëra tira në kënë që ne kështë të duhe, oke. Po, filluam, thonë kur filluam. Po. Oke, filluam, mami. Yes. Shko, me qëse jemi të jetha me Ermalin, në qifte se cili merë dhe jepë, merë dikush tipare dhe tjetrit edhe e kundër të normalisht. Qëfar ka marë tipare Ermali prej? Tipare të pare, apo tipare karakterit? Tipare karakterit, ose personaliteti, se karakterit paka shumë. Shikon, ne jemi gjithmonë në këtë marrëdhënie, janë të kundërtat që tërhiqen, dhe kjo është një edukshme, se të si karakteri ne jemi të ndryshëm. Unë mundohem që gjithmonë Ermalin, ajo është tip që ndërron, fantazon shumë, edhe me të drejt me ndonë që gjithdo gjë mund të arrijet,
Por unë ndonjëherë shkona që lartë me imaginatën dhe me mënyrën se si shikon gjërat për të bërë, për të realizuar, që projekte tona në biznes, apo dhe në gjëra detaje më të vogla dhe më të thjeshta, sa që unë gjithmonë mundohem ta sjell pak me këmbë në tokë edhe të them se okay. Planet afatgjatë, po janë dhe këto planet afatë shkurtra që duhet i shtym tani për fare, që janë për sot, për nesër. Jam më detajiste. Jam më detajiste, jam më pragmatiste, jam më... Po, jam më realiste, mendoj. Jam më realiste dhe nuk është se fantazoj shumë. Ndërkohë, a im të rrish mua për para me energjin e vetë, që është një gjë që në fakt e vlerësoj shumë. Bën shumë për të qeshur? Po, ne qeshim shumë, më bën shumë për të qeshur, por nuk është se... Ne nuk kemi shumë kohë. Nga vetë fakti që të dy jemi të angazhuar dhe me projekte tona personale edhe në biznesin tonë të bashkë. Tipi tani të dërgon një parcelet në WhatsApp? Jo, jo, s'ka ndodhë kur. Arru ka dërguar në një parcelet? Jo, jo. Ke dërguar ti? Jo, jo, unë jo, jo, po aji kur të dërgon të parceleta kuptohet që mi të dërgon më te për kur jemi me shëshërin, kur bëjmë galat gjithë bashkë. Nuk e se kur jemi vetëm bëjmë marë, ne jemi shumë serios kur jemi. Ja, kjo është një sfidë. Po. Keqë ty, si serios, kështu me njëri tjetërin që s'flasin fare. Jo, nuk do të që s'flasin, atë të thashe, ne kemi shumë pak kohë që rrimë njëri tjetërin. Në momente që jemi bashkë, mundohemi që të shtymë të punët që kemi dhe projekte tona. Dhe aji humori, kuptohet që bëhet kur i relaksuar, kur ti ke sa gjera në vitë pak në punët e ditës për të bërë, ose planet, projekte, për të shtirë për para. Ta të rëgoj unë? Nuk di, jo, jam shumë në Barceleta. Një që ta ka të nërmali? Një që di nga armalios. Kjo është e gjëja me e vështirë që më nështë. Më shumë e vështirë, nuk... Nuk i ke qefta. Barceleta? Lasim pak për armalios. Okej. Me, kam qefto. Si nisi si ide? Po më të dhe them. Si nisi si ide? E kemi, e ke, se ti e ke... Po, për e kam të në, ta them më vonë. E kalon diku dhe e mendon pas 2-3 minuta që vjen. Ska gjë, do vi. Si erdi si ideja mjeve, ndishe ideja jota apo Ermali? Jo, fillimisht Ermali duke qenë se aji shumë kohë për para, vite për para, ishte në biznesin e Dasmave si DJ, pastaj kur edhe unë në bashkova në jetën e ti, menduam se jo mos bëjmë një gjë më të organizuar, duke qenë se tregu ishte komplet i virgjin, nuk ishte një wedding planner agjensi organizimi, por kishte thjesht dyqane nuse që bënim maksimumi dhe dekorit, edhe menduam që të bënim një vënd i cili jashuet One Stop Shop, ku ti vjen vetëm me datën dhe me lojën e eventi që do të organizohet dhe pasaj të meret stafi që të mbyll të gjitha punët që ti mos meret të gjitha. Ti ke vite në këtë treg, në 8 vjetë? 8 vjetë, po. 8 vjetë dhe sigurisht ke parë shumë nuse dhe ke parë shumë dheqe nuse. Po, në vërtet. Në ja përshim mendim për këto fotot, janë personajet të njohura, shqiptare, disa nuk janë. Por shkojmë pak sa fotot për të nga dhe në mendimin të. Nora. Nora. Nora e bukur, moderne. Êshtë pak sa sensuale më shumë se shduhet? Si Kusano Sërije, ti si menon? Duke qenë se është personaj publik, them që personajet publik gjithmonë këtu e kanë sfidën, që të sjellin një gjë që të bëj wow. Qoftë në thjeshtësi, Nora e ka pasaj ndërtimin e tjetër në sensualitet. Roberti? Roberti, shik. Shik, të? Oke, foto tjetër. Kjo është personaj? Meliza Aradina. Meliza Aradina në Kosovë. Êshtë pjesë e strukturës... Gogja e ngarkuar, për shijet e mija. Shka e ngarkuar, tu, a? E ngarkuar. Okej, kalojnë. Ngarkuar. Sinani... Sinani... Po, më ka pëlqyër. Ti e ke për Sinani? Ka pëlqyër, jo, si me marrë neve. Nuk kemi marrë neve, po më ka pëlqyër. Ajo për shumëll dhe femrë, nuk është qikë më fine se është duhet? Jo, nuk është. Se ti mendojnë që duhet këtë më të e për gura? Po jemi mësuar qikë, jo të gura, po të këpjesa e palave, gjërave, këshu që është pak sa me i fryrë fustanin në sëris, jo ka që si fustanin. Kjo fustan nuk ishte asë një gurë, ishte lethemi e thjesht, por që për trupin e vajzës, për trupin e andrës, ishte lethemi fustani dur, sepse kur ke ndërkohë që ti duhet të punëtosh të fikat e tuat forta dhe të mqefësh në tojnëza ose kompania e cila meret ato që nuk do të tregoj dhe që nuk janë më mira jotja. Ndërkohë që andre aty, duke qënë se ka trupin, dekolten e fustania të regonë se dhe ka shumë bukur, pse jo. Ok, po Sinani si e ka dekolten? E Sinani, po Sinani të kemi pa shpesher dekolten. Ishte normal, ok. Dhe duke qënë se jemi suar të shojmë shpesher kështu. Këllë tjetër?
për këtë u bë shumë Anjeza Shahini. Anjeza. Bë shumë, kishte shumë diskutim, pra jo kishte dal pa make-up siç duhet. Kishte një lloj frymë me anglez, por në Itali, me sa di unë. Itali, ha. A mendon se është pak minimal me make-up-i? Minimaliste është në përgjithësi sinuese dhe make-up-i, po mendoj që është ndikuar nga fryma e vendit dhe ku jeton atje dhe jetë. Italia është minimale? Jeton në Angli, dhe anglezët, me thëmë drejtë, nuk është në bajnë për një shqetë marë në veshje. Ka në tipin e... Asë në nusë? Jo, faktën për shqetë tona të Balkan dhe të rajonit ku jemi. Po ne nga ndikohemi për fusanet nusë? Ne ndikohemi më së shumë të nga... Jo, dhe Italia shumë e thjeshtë për neve. Po? Shumë po. Ne ndikohemi më të për... Ditë të veçantë, shumë. Ne kemi ditë të veçantë, kemi një tjetër lloj organizimi. Përgatitje më të madhe. Përgatitje, dasmat tona kanë më shumë lodhje. Ne janojmë më tepër dhe pëlqejmë më shumë stilin spanjoll. Spanjoll, ashtu edhe amerikanin. Ase dhe amerikanët japin rëndësi? Amerikanët japin rëndësi, amerikanët kanë ato fustanet tipike Barbie të princesës që e pëlqejmë shumë më shumë. Okej, po do tjetër? Ky është Erjon Veliaj me Ajola Zoza. Elegant, çift elegant. Çift elegant. Çift elegant, dhe Ajola elegant, pa dalë nga karakteri, nuk... Sepse ka iki që ka jo ideja e transformimit të nusës vetëm ditë në dasmës, Ajola ishte e kuruar, elegant, dhe nga karakterit për hershëm, të asaj që e më quar të shojmë. Dhe japësh pak mendimin personal si qytetar i këti vendi, ishe dakord që ne bërje në dasmës në kalanë e Gjirokastës, një monument të duhet? Ka kërkesa çuditshme, ka kërkesa këtij tipi që kemi qejf ta bëjmë. Ka dhe jam bërë dhe në pika të tjera, kështu që mendoj se nuk ka ne problem tashmë. Kush është pika më çuditshme që ju ka bërë përshtypje? Ne kemi bërë për shembull në dasmën e Erjon Bogdanit dhe bashkëshortës së tij, Edlirës, në kalane Rivjerën Shqiptare, për shumë tani arrova e... Kalane Porto Palermo? Porto Palermo, bravo. Edhe aty ka dalin që shumë e bukur, donin ta kishin atje, erdhen të ftuarit dhe çifti me anije, ishte shumë intime, shumë e bukur, pak njerët. Ami? Ju nuk e se jam kundra këtyre monumenteve dhe... Në base nuk e kundra, po në base monumentet janë për diçka tjetër. Janë për diçka tjetër monumentet, po... Nëse nuk shfrytëzojnë, thua ti, e mos të shfrytëzojnë. Jo, nëse shfrytëzojnë maksimalisht për diçka tjetër dhe është kryer i gjithë funksioni që duhet këta i monument dhe gjithë procedurat edhe tamam funksioni që duhet kryer monumenti, pse jo mos shfrytëzojnë edhe për këtë pjesën artistike? Mirë, unë edhe një pasë shumë njerëz të cilët shkelin atje, pasë mund krijojnë probleme tipi. E pra, kjo është çështje infrastrukture, ndërsa është lejuar që të bëhet, do të thotë që janë marrë masat e duhura. Ktu pastaj nuk është problem na pëlqen, por këtu është problem sistemi. Nëse funksionon sistemi jo dhe struktura që i mbron këto monumente dhe është lejuar të bëhet, sepse struktura ka vendosur që nuk dëmtohet, problem ka. Okej, nëse do të... Po të anashkalojnë këto pasaj dhe të bëhet një po, tre jo, për njerëzit dhe thjesht, kemi problem. Nëse do të vinin dy meshkuj dhe të kërkonin të bërin dasmë këtë, u bëje? E dy letë. Ka ndodhë? Po që jo, nuk ka ndodhë. Kanë ardhë? Jo, s'kanë kërkuar diçka. Jo, nuk ka ndodhë. Do t'i jetë i pazar me qëtërejnë? Jo. Asë një kusht vështërisi e pune? Jo, pëse. Bilis është ide e mirë për marketing. Duhet t'a promovojmë të gjithë, dhe më thënë që... Me kanë vendosë qifti. Okej. Pëse mos t'ja bëjmë në dasë, mëna? Okej, shkoj, Ermali dim që është praktikant i fesë kristiane, që i fesë kristiane nuk është dakord për martesën. Po, në gjillore. Në gjillore, po. Ne kemi biznes. E kemi një derë aty që kemi hapur për të gjithë dhe aty, në biznesin tonë, Ermali mund mos jetë prezent dhe mund mos merë fare me këtë loj eventi dhe mund të heqi veton e vetë, por biznesi ami e vetë nuk ka përjashtime dhe diskriminime. Okej, përbukur. Dje kemi një tjetër fustan? Jo, jo, pak që e vjetër, pak shumë orientale, do thoja. Unë kujtohë si ishte tortë. Ok, tjetër. Kush jo? Shtatë zanë, dhe. Shtatë zanë, kanë gjerë barkun. Jo, ideja... Kjo është nga ato që martohen se kanë gjerë në barkë. Po, ideja është pëse duhet jetë ka shumë qëllim vetë-vete, se mira, për atë është gjitha më lumëtur. Në base po përjeton periodë që nuk... Edhe si ka dalë copa, të më thëmë, të themi. Nuk është me këndshme. Nuk
shumë e këndshme. Apo do të vinte për shkak të ta bëjë nuse këtë? Po jo, po jo, ne gjithë. Për gjithë ne mos e bëjt lutëm. Po unë nuk do t'a bëja kështu. A, do t'a sajoj, e? Po sigurisht, do t'a shifje ndryshe. E do një make-up ndryshe, një makijaj ndryshe. E do gjithë, edhe formën e qëndruarit do pak ndryshe. Pozicionin e fotos të me të. Ati është problemi, dhe formën e qëndrimit. Okej, do t'ka doj me Besën dhe Florin dhe Vikin, Olin. Olin. Duajnë kohet dhe Osma. Shikoj këndin e legjendave? Po! Qa po shikoj atje? Po shikoj bala? Jo, po shikoj që kemi një legjend. Po, Young Zerka është pjesëtar. Unë shikoj që kemi dhe dekore tjera. Po, pra po i shoh të dekore. Janë tini. Dhurat, dhurat. Po, dhurat, dhurat. Ajë, dhe gjerat vogla. Po, të arta atëra harbime, tha. Tini, bëzini, nuk dini që bënim. E se ta shumë miqë është momenti që ne, tu, studio, kalojmë një performantë skenike të jeshtë zakonshme. Mami! Dancing with Treat, quhet e gjithë kjo. Do të tregoj pra se si mund të kërcejmë një saga, një miksim këngësh ndryshme do të kalojmë. E kemi bërë në të kaluarën, në fakt. Po. Por ka qenë shumë dobët të kaluarit. Ka qenë Adela e Dancing. Top, top. Qenë e goca tjetër. Isida, po. Isida, mollaj meri. Po, po, po. Top, top, parë. Gjithë dobët, shumë dobët. Shumë dobët, shumë dobët. Dhe Graciano. Po, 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 po. Mu këtë pas këni gjithë, mu këtë pas këni gjithë. Kemi bërë kurse si, edhe ne si Albatrosi. Ja, kështu dojë tresja, për të asofi mirë që sa shkemi? E, jam që kë me i gjatë se Ermalit. Po, po mund në ishë të taka me që e o dhe i den. Po, po, po. Fillojmë? Hajde, me që të fillojmë. E nisim! Samir Dion? Samir Dion? U erdi e pa përgatit me kjo. Një që qikësit të zonë. Bravo, përgatit jetër! Bravo, Mati, ati e si lasë të duat. Si bët kjo? Si Sandër Gjoka? Yes. Ok, ok. Teatra? Teatra në lasën e lovër. Po da shishtë ka këtë në tresën e këta. Mateo, hajde pas me. Teatere, një një po. Po kjo kënga s'kërcet, kjo pijet. Samir Didhëm. Siento presente y estoy pendiente de ti frecuentemente. Cuando estoy en la calle resolviendo mis problemas, es para nuestro futuro. Yo no sé por qué me celas. No soy un santo, tampoco ando en cosas malas. Cuando no estoy contigo es porque ando con mis panas. Somos por supuesto, y por eso no gustamos. ¿Qué mal le vamos a hacer si así nos enamoramos? Y ahí vamos. Vamos a talavar, es que es español. Uli breket pare, uli. Po këtë e dini u të nga? Kë? Kë kësu kësu jo, të nëzhe këti. E, po këtu përcen gjitha këshumë duket. Sa mirë po kërcemi, do na iqim farë. E, mirë që si jemi konkurent. Këtë ishim konkurent. Bravo, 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 tjetra! Apo? A me kësë është këpton, a mi e vende, diqë me iqim këtë? Po, po, zdo përndjavë. Po, edhe mërë kafnar, gjitha një lojë këtë. Jo tiru, do goca! A, shgota. Ti di shomino, va. Ti kshuru, ti kshuru, e lak.
që ka mori fyrën të u djek. Ku më shkoj e këtë cega? Në YouTube dhe? Kërko! Si këtë qa shumë miqë? U jam, u jam. Po këtë dhe më ande? Kërko, shikoni Amin me masonë. Ka ma bërë në farë, e? Qëllqyë. Edhe dhe ambjullim këtu. Në dhe rëmja zagonisht Amin që ishte me ne. Ku ishtë mund të shikoni dhe ndërsim with the stars. Që në fillon 15 vjetor. Merci beaucoup që ishe këtu, falemderit. Ju falemderit. Ju pres në dancing. Shihemi ati dashur miq. Me miq tan Vodafone, cilët na shoqëruan në 3@net me Amarda Toska, e cila do të jetë bashkëprezantuesja jon në Vision Plus dhe pikërisht në Dancing with the Stars 7:15. Uljetëm, uljetëm. Ha? Po thahen, më? Po prap, po uti. Po qatë bëj unë? Unë i cërë djerë dhe të ropë. Shëtë merë. Na bëni halal gjithë ju që po hani tani në këto momente. Okej. Po më njerëzit djersisin që të bëju. Njerëzit edhe të thosë, do të arë stopësht live. E pan njerëzit që kërcujem, edhe u bëndë djersë. Edhe në që ti e ketë fokusuar djersën. Po. E ke vetë më atje. Nejse, ishim me rjetët tona socialet cilën në shëqirojnë gjithmonë, që që juftojmë për në ndihjën me Albania. Dhe, para se të mbyllim, do duhet që ju falenderojmë që ishit sot. E theme drejtu që e 5.7. Takojemi nesër në 19.00. Po. Me drejtu së kryshin e 5.7. Absolutisht më saroni, atë të kësa kalën. Këtu do në keni nesër, javën e ashme, muaj në ashëm! Më shpejt se më i shpejti me 4G+. Vodafone. Power to you.